Nuk justifikon dot kurrë 225.000 metër katror tokë në gjipe, pa asnjë dokument kadastral, pa asnjë dokument konfiskimi, me falsitet, falsitet, falsitet. Pra të gjitha këto kërkon të e perde ju, tallet me ju, tallet me shqiptarët, merr daullën, i bie daullës, Gjën dhe Noizin me Lamborghini, Lamborghini Noizit, po Lamborghini Noizit nuk është pensione. Lamborghini Noizit nuk është rroga. Ai ta gëzojë. Po ç'punë ka pensionisti me të? Apo si ta mashtrojë? Po ç'punë ka i smuri që vdes për ilaçe? Historia ka qenë e hidhur. Edhe Kamala mori të gjithë Hollywoodin me vete, po përfundoi atje ku e meritonte.